Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Tefik Salihu, po japim lajmet në televizionin Tema. Ndër të tjera sonte do të ndiqni. Ambasadorja amerikane Jacobson thot se ngërçin politik në Kosovë duhet ta zgjidhin vetë forcat politike. Fatmir Limaj do të rikthehet për herën e tretë në gjykatë për rastin Kleçka. Mesazhe dashurie në 17 vjetorin e vdekjes së Nën Terezës. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Tracy Ann Jacobson, e cila ndodhet këto ditë në Washington, ka thënë në një intervistë për Zërin e Amerikës se ngërçi politik në Kosovë duhet të zgjidhet nga vetë forcat politike dhe jo me ndihmën e shteteve të tjera. Ajo ka shtuar se nuk i takon ndërkombëtarëve të tregojnë se si duhet të vazhdojë procesi ose si të ndajen postet, por ka bërë me dije se Bashkia Ndërkombëtare ka interesa strategjike të përbashkëta me Kosovën për të cilat duhet të ketë parlament dhe qeveri. Disa prej tyre janë vazhdimi i dialogut me Serbinë, ngritja e gjykatës speciale, krijimi i forcave të armatosura, ligji për ata që luftojnë në vendet të huaja dhe një listë e gjatë detyrash për qeverinë dhe parlamentin e ri, ka thënë Jacobson. Për ngërçin politik në Kosovë të krijuar pas zgjedhjeve të fundit parlamentare, ka folë edhe kryetari i pavarur i komunës së Hanit të Elezit, Rufki Suma. Por ndryshe nga ambasadorja Jacobson, ai nuk beson që institucionet vendore në këtë moment mund të ndërtohen pa ndihmën e ndërkombëtarëve. I vetmi kryetar komune i pavarur nga subjektet politike në Kosovë, ai i komunës së Hanit të Elezit, Rufki Suma, shkakun për ngërçim politik në vend e shet tek uria e partive politike për pushtet. Sipas kryetarit Suma, derisa liderët e subjekteve politike gjatë zgjedhjeve e kanë gojen plot premtime se do të punojnë për interesat e qytetarëve, në praktik veprojnë krejt ndryshe. Ai po ashtu shpreh dyshime se institucionet vendore në këtë moment mund të ndërtohen pa ndihmën e ndërkombëtarëve. Për shkak se kur deri më tani kemi pas faktore ndërkombëtar, UNMIK dhe institucione tjera që ne gjithmonë kemi thënë që nuk ka nevojë që të kemi mbikëqyrës apo të kemi administrator ndërkombëtar, për shkak se jemi të zot që vetë qeverisë me vendin tonë, ndërsa kjo situatë që tani e kemi bie ndesh me atë që kemi menduar dhe lirsh mund të themi që Kosova po shihet që nuk mund ta qeverisë pa ndërhyrjen e ndërkombëtarëve, kështu që mendoj që edhe tani në Kosovë këtë situatë që kemi ardhur do që do të ketë nevojë për ndërhyrjen e ndërkombëtarëve. Po paraqiten se synim kryesor është realizimi i interesave të qytetarëve, mirë po në fakt në praktikë dele kundërta se gjithmonë njerëzit që zgjidhen nëpër subjekte politike apo nëpër qeveriset, themi qoftë lokale, qoftë nivelit qendror, më shumë për kanë interesin e vetë personal se sa interesin e qytetarëve. Suma thot se PDK është fituese e zgjedhjeve dhe ajo do të duhej e para të provonte të krijonte institucionet. Por nëse në anën tjetër bloku i formuar pas zgjedhjeve i ka numrat, atëherë asaj i takon që t'i krijojë institucionet. Ai thot se një situatë e ngjashme ka qenë edhe në komunën e tij. Do ta bëjnë ndërlidhje edhe me Hanin e Elezit, për shkak se në Hanin e Elezit subjekti i më i madh që ka fituar zgjedhjet lokale ishte PDK-ja. Mirë, po PDK-ja që në start e parë që nuk i ka numrat për ta marrë kryesuesin e kuvendit dhe çish në mbledhjen e parë konstitutive të kuvendit, ata nuk propozuan. Tek në zonë nuk kanë propozuar kandidat për kryesues kuvendit, për shkak se kanë qenë të vetëdijshëm se nuk e kanë numrin dhe automatikisht ja kanë lënë subjekte tjera, kështu që subjekte tjera të cilët kanë bënë një marrëveshje apo kanë një koalicion e kanë gjetur kryesuesin e kuvendit, kështu që mendoj që kjo është dashur të jetë edhe në nivelin qendror. Ka qenë shumë logjike dhe lëshme që partia e parë që ka marrë shumicën e votave ta propozon kryesuesin apo kryetarin e kuvendit të Kosovës, por nëse një gjë e tillë nuk mund ta bën partia e parë, atë do që subjekte të tjera të cilët kanë shumicën, për shkak se ato e kanë shumicën kuvend. Dhe kushdo që demokratikon, kushdo që e ka shumicën kuvend, ato mund ta zgjedhin kryetarin e parlamentit. Kryetari Suma zgjedhjet e jashtëzakonshme nuk i sheh si zgjidhje të mirë, pasi sipas tij ato do të fusnin vendin në një ngërç tjetër, atë financiar, me që ato do të pamundsonin rishikimin e buxhetit 2014, por gjithsesi do të ndikonin negativisht keq edhe për planifikimin e buxhetit 2015. Buxheti edhe i vitit 2015 në nivel vend.
Fatmir Limaj do të rikthehet për herën e tretë në gjykatë me rastin Kleçkë, ka deklaruar avokati Tom Gashi. Gjykata e apelit në Prishtinë, duke vendosur sipas ankesës së prokurorëve të Euleksit kundër aktgjykimit lirues, ka caktuar seancë dëgjimore për datat 17, 18, 23 dhe 25 shtator 2014. Gjykata ka planifikuar të dëgjojë përsëri disa dëshmitar të cilët janë marrë në pyetje edhe më herët gjatë gjykimit në gjykatën themelore në Prishtinë, e cila 2 herë ka sjellë aktgjykim lirues për Fatmir Limajn dhe 9 bashkëluftëtarët e tij, të gjitha akuzuar për krime lufte në rastin Kleçka. Sot u bën 17 vjet nga vdekja e humanistes shqiptare nobelistes dhe të bekuarës së Vatikanit, Nën Tereza. Emri plot i saj është Anjez Gonxhe Bojaxhiu. Ajo ka lindur më 26 gusht të vitit 1910 në Shkup. Ishte humaniste e njohur shqiptare, ishte nën kujdestare 7500 fëmijëve në 60 shkolla, ishte nën që mjekonte 960.000 të sëmur, ishte e vetmja në botë që trajtonte 27.000 viktima të leprozës, kujdesej për 3.400 pleq të braktisur e të lënë rrugëve dhe kishte birsuar 160 fëmijë ilegjitim e bonjak. Nën Tereza ka ndëruar jetë më 5 shtator të vitit 1997. I peshkëvi i Kosovës Imzot Dodë Gjergjë në meshën për 17 vjetorin e vdekjes së humanistes Nën Tereza porositi për më shumë dashuri mes njerëzve dhe u lut që në vend të ketë më shumë mirëkuptim dhe konsensus dhe në mbar botën për më shumë paqe dhe liri. Le të jetë një moment i cili të gjithë neve do të na mësoj dhe të na ndihmoj që nëpërmjet nënës Terezë dhe udhëzimeve të saja të mësohemi pak më shumë për dashurinë, për paqen dhe për mirëkuptimin ndërnjerëzor, ka thënë Imzot Dodë Gjergjë. Në vazhdim, shikues të nderuar, ju ftoj të ndiqni disa informacione nga vendi dhe rajoni të përmbledhura në blok. Dejan Pavicevic, përfaqësues diplomatik i Serbisë në Prishtinë, ka deklaruar se pikalimet drejt Kosovës do të besin si kur edhe deri tani, pa flamuj, pa simbole shtetërore apo ndryshim të regjimit të kalimit. Sipas tij, pohimet e palës së Prishtinës se do të ndërtohen pikalimet kufitare shkurt nuk janë të sakta, sepse marrëveshja që është arritur të ejtën përfshin një numër më të madh të kursive të trafikut dhe të kioskave, por jo edhe të objekteve të përhershme në 6 pikalimet drejt Kosovës. Pavicevic ka theksuar se projektin do ta udhëheq Agjencia e Kombeve të Bashkuara për planifikim projektues dhe në këtë mënyrë, sipas tij, Kombet e Bashkuara po kthehen në procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve të Beogradit dhe Prishtinës. Shefja e delegacionit të Kosovës Edita Tahiri ka deklaruar dje se është nënshkruar marrëveshja për ndërtimin e objekteve permanente për kontrollin kufitar në 6 pika drejt Kosovës. Oda Ekonomike e Kosovës dhe Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë së Tiranës ka nënshkruar të ejtën një memorandum për avancimin e bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë për fshirhapjen e përfaqësive në kryeqytetet respektive. Pra, Oda Kosovare do të ketë një zyrë në Tiranë dhe ajo nga Shqipëria në Prishtinë. Memorandumi u nënshkrua nga Nikolin Jaka dhe Safet Gërxhaliu. Sipas Safet Gërxhaliut, tani e tutje bizneset e Kosovës do të kenë një adresë të drejtë për drejtë në Tiranë për t'i adresuar problemet e tyre dhe anasjelltas. Nga ana e tij, Nikolin Jaka deklaroi se qeveria e re shqiptare ka krijuar një çështje të re dhe ka bërë një ofertë të hapur për sipërmarrësit, jo vetëm kosovar, por edhe për ata të rajonit dhe më gjerë. Kosova dhe Shqipëria duhet avancojnë drejt një ekonomie të përbashkët, ku secili prej nesh duhet orientohet qartësisht me produktet, në shërbimet dhe inovacionet për një treg më të madh rajonal dhe evropian. Shqipëria ka shpallur emergjencën kombëtare nga smundja gjuha blu, pas ngordhjes së qindra krerëve të baktive, kryesisht të imta, si pasojë e kësaj smundjeje. Ministri i Bujqësisë dhe i Zhvillimit Rural të Shqipërisë, Edmond Panariti, shpalli të ejtën prezencën e smundjes në Shqipëri, duke deklaruar se gjuha blu është një fatkeqësi dhe emergjencë jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë me zdheun. Këtë deklarat Panariti e bëri gjatë një vizite në juglindje të Shqipërisë, në Korçë e Kolonjë, 2 zona që janë prekur më së shumti nga kjo smundje baktive.
Po të ejtën u zbulua se delet e ngordhura nga smundja e gjuhës blu në fshatin Borov të Kolonjës janë hedhur rrëz lumenjeve e prënjeve, duke u shndruar kështu në një rrezik serioz për përhapjen e smundjeve e infeksioneve. Kjo smundje, sipas ministrit Panariti në Shqipëri, erdhi nga rajoni. Më shumë se 1900 persona kanë vdekur nga smundja Ebola në Afrikën Perëndimore. Kjo u bë e ditur nga drejtuesit e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Vetëm në javën e fundit janë 3500 raste të konfirmuara në Guiné, Sierra Leone dhe Liberi. Virusi vdekjeprurës Ebola prej disa muajsh është kthyer në një shqetësim serioz, jo vetëm për vendet e Afrikës Perëndimore, por ato evropiane dhe Amerikë. Vaksina për këtë smundje që shkakton hemoragji dhe temperaturë nuk ka dalë ende dhe pritet të testohet në fillim të vitit të ardhshëm. Ju kthehemi tani informacioneve lokale. Këshilli Komunal i Sigurisë në Bashkësi e vlerëson të qetë situatën e sigurisë në komunën e Ferizajt. Këshilli sot diskutoi për fillimin e vitit të ri shkollor, për gjendjen e pyjeve në Ferizaj, si dhe për sigurinë e përgjithshme. Këta burra dhe këto gra janë ata që për çdo muaj mblidhen dhe vlerësojnë situatën e sigurisë në Ferizaj. Të udhëhequr nga kryetari i komunës, në këtë këshill marrin pjesë përfaqësues të bashkive fetare, të forcave të rendit, shoqërisë civile e të tjerë. Sot u diskutua për fillimin e vitit shkollor, gjendjen e pyjeve në Ferizaj, si dhe u fol për sigurinë e përgjithshme në komunë. Në bazë të këtyre që u thanë në mbledhjen e Këshillit Komunal për Sigurinë Bashkësi, mund të konstatojmë që kemi një situatë të mirë të sigurisë, sipas të gjitha raporteve, edhe nga raportet e përditshme që vijnë nga komandanti i policisë, por që për këtë pikë të rendit ditës unë pata një takim paraprak edhe me drejtorin e policisë rajonale, zotin Gazmend Hoxhën, dhe me komandantin e policisë, zotin Qazim Rehen, të cilët po ashtu, në bazë të informacioneve që i shkëmbyem, konstatuam që kemi një situatë shumë të qetë të sigurisë, edhe përkundër disa ngjarjeve të cilat e kanë përshku periudhën mes këtyre dy takimeve të Këshillit Komunal për Sigurinë Bashkësi, siç kanë qenë edhe masat që kanë ndërmarrë policia e Kosovës për identifikimin dhe arrestimin e një numri të vogël të pjesëtarëve të Bashkisë Islame, ose të qytetarëve tanë, të cilët kanë marrë pjesë në luftrat e pakuptimta në lindjen e mesme. Në Këshillin Komunal për Sigurinë e Bashkësi, u ngritën shqetësime për mbarvajtjen e procesit mësimor në disa shkolla të këtushme. Kemi po ashtu shqetësim që nuk është përfunduar me kohë objekti i ri i shkollës ekonomike, i cili po ashtu na ka shkaktuar probleme, ndërkaq dje kemi marrë një vendim jo të lehtë për ne dhe për qytetin e Ferizajt që ta rrënojmë shkollën e vjetër të Vekçanga, edhe përkundër asaj që ka pas vlera të rëndësishme muzeale për qytetin e Ferizajt, por që ndoshta ndonjëherë do të na vijë mundësia që një objekt të ngjashëm me përmosa më të vogla, ndoshta mund ta ndërtojmë dikon, jo vetëm për nostalgjikët që kanë qenë në atë shkollë, po edhe për shkak të kujtimit mirë ndaj njerëzve të cilët e kanë kryer mësimet e para në shkollën fillore të Vekçanga. Me këtë çardhje, por megjithatë, vjetërsia e këtij objekti ka bërë që të rrezikohet jeta e nxënësve, për shkak se kanë filluar të binë edhe tjegullat një pas një aty dhe Këshilli Komunal për Sigurinë e Bashkësi përbëhet nga 16 anëtar, të cilët paguhen nga 50 euro secili për çdo takim të mbajtur. Një ekip i përbërë nga zyrtar komunal dhe pjesëtar të policisë së Kosovës ishte sot në zonën e Jezersit për të parë nga afër gjendjen e pyjeve të dëmtuara nga prerësit ilegal. Drejtoria e Bujqësisë dhe Pylltarisë njoftoi se vetëm në vendin Livadhet e Papazit janë të dëmtuara diku rreth 30% e pyjeve. Me vështërsi po ngjiten drejt majës së Jezercit. Këto janë veturat zyrtare të komunës së Ferizajt që në një aksion të përbashkët me policinë e Kosovës i mësojnë Jezercit për t'i inspektuar nga afër pyjet të dëmtuara, si dhe për t'i kapur eventualisht prerësit ilegal të pyjeve. Por kësaj radhe aksioni nuk pati sukses. Moti me shi e me mjegull nuk i la mundësi ekipit të udhëhequr nga kryetari Sfarqa që ta realizojnë aksionin e planifikuar. Drejtori i Bujqësisë në Ferizaj, Xhemal Reqica, tregon vendin që quhet Livadhet e Papazit, ndërmjet Jezercit, Suharekës e Shtimës, që është hapësira më e rrezikuar nga keqbërësit e pyjeve. Gjitha lëvizjet bëhen pe kësaj pjese dhe dalin në pjesën e Suharekës, kurse pjesa tjetër që bjen në Ferizaj
pjesën e poshtme të kodrës, ajo bëhet damet anën e pjesën. Po kjo pjesë dhe pjesë tjera të cilat janë mbrapa dhe lidhet me Kashtanjeva në rruga, damet më të mëdha që shkaktohen këtë pjesë për shkak se nuk ke mundësi të qasimi në çdo moment. Domethënë pjesë shumë e gjatë është vija ajrore që bëhen damet mjaftueshme nga komuna e Suarekës, por edhe nuk përjashtohet nga domtues tanë atje të Ferizajt. Edhe pse komuna ka angazhuar një numër të konsiderueshëm të punëtorëve që merren kryekput për ruajtjen dhe menaxhimin e pyjeve, drejtues të bujqësisë thonë se rrallë hasin drejt për drejt në prerësit ilegal të pyjeve. Teknologjia, mjetet e kanë bërë vetën, asnjëherë nuk mundem të rrallat herët, vetëm atëherë kur nuk janë të informuar, mund t'i takojmë dhe t'i zomë ato, t'i konfiskojmë ato mjete, me se telefonat tash punojnë shumë shpejt dhe çdo herë jemi në pozitë pa lakmueshme që vim deri këtu, e bëjmë gjithë këtë rrugtim dhe më në fund dështojmë, nuk mundem ta bëjmë konfiskimin aty në presve ilegal. Edhe pse dëgjohen spekulime gjithandej se prerësit ilegal të pyjeve bashkë veprojnë me policinë e Kosovës, këtë gjë e demantojnë drejtues të policisë së Ferizajt me zotimin për një angazhim serioz në kapjen e dëmtuesve të pyjeve. Sipas eprorëve të policisë, muajt e fundit ka pasur më pak të dyshuar në këtë drejtim. Raportet në muajt fundit flitet për kopje shumë më pak, mirë po ka dëmtues shumë më pak. Do të thotë mirësisht qytetarët që kanë nisë mu vedisu se nuk prejet pylli pa lejen e personave që janë të autorizuar, do të ne si policisë në bashkëpunim me njësitin ose me drejtorinë e pylltarisë jemi në bashkëpunim dhe fatmirësisht kemi një prerje më të vogël të malit ty në muajve të fundit. Drejtoria e bujqësisë dhe pylltarisë njoftoi se vetëm në livadhet e papazit janë të dëmtuara diku rreth 30% e pyjeve. Drejtoria Komunale për Sport ka ndihmuar me pajisje e rekuizita sportive klubet lokale të arteve marciale. Trajnerët Ferizajas janë mirënjohës pasi thonë se kishin shumë nevojë për to. Klubet e arteve marciale të Ferizajt do të kenë pajisje sportive të mjaftueshme për të trajnuar dhe nxjerrë talente të reja gjatë 5 viteve të ardhshme. Trajnerët Ferizajas thonë se janë mirënjohës për këtë donacion nga Drejtoria Komunale për Sport, sepse mjetet e tilla u kishin munguar shumë, ndërsa ishin elementare për ushtrime. Fal pregaditjes edhe fal gatishmërisë të drejtorit për kulturën e sport në Ferizaj. Sot jemi finizuar me çdo pajisje sportive që në 5 vjet e ardhshëm ta na shërbejnë që të bëjnë një punë më të mirë, një punë profesionale, një punë vullnetit shumë më të mirë. Një falenderim i veçantë për drejtorit, gatishmërinë e tij për na furnizuar dhe për na prokrah. Faleminderit. Po, kemi pas nevojë shumë të madhe, se po shihen edhe thasë që kemi vjerë, disa janë shkruar, kemi me të pathos, to janë shumë ndihmë madhe për klubin tonë. Falenderoj drejtorin për kulturë, rini dhe sport. Zotrin Verhalitin. To janë shumë të mira dhe shumë të mëdha për neve, cilat nuk i kena pas. Do besoj që do të na ndihmojnë shumë, pra po them, do të shkojmë shumë përpara me sport dhe me punë qyshimi. Drejtori i Drejtorisë Komunale për Kulturë, Rini dhe Sport, Enver Haliti, tha se drejtoria e tij është e gatshme që t'u dalë në ndihmë të gjitha klubeve të cilat kanë nevojë për pajisje të reja, në mënyrë që Ferizaj të ketë sa më shumë talente në fushat e ndryshme të sportit. Po, pra këtu jemi në sallën Bill Clinton, gjatësisht në sektorin e ushtrimeve të klubit të kickboksit Kastrioti dhe të klubit të boksit Kastrioti, dhe po paraqesim një donacion, Drejtoria për Kulturë dhe Sport, që ka dhuruar këtyre 2 klubeve për financimin e vlerës së disa rekuizitave sportive, që do të jenë në shfrytëzim nga të dyja këto klube, do të jenë të një kualiteti shumë të lartë evropian, nga firma të njohura evropiane, dhe do të jenë në shërbim nga të dyja këto klube për t'i përdorur, për t'i përgatitur talentet, nxënësit që janë duke i ndjekur stërvitet të në për këto 2 klube. Pajisjet e dhuruara janë të gjitha të firmave të njohura europiane, ndërsa drejtorisë i kanë kushtuar rreth 3.500 euro. Shikues të nderuar, këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.